Në fshatin oblik të njësisë administrative Ana e Mali, ku zhvilloi takimin për mbylljes elektorale, kandidati i koalicionit Bashk Fitojmë Bars Pahia ju kërkoi banorëve të kësaj zone dhe gjithë bashkisë shkollore që në 14 maj t'i japin përgjigjen e merituar me votë qeverisë Rama për diskriminimin e bërë në këto 10 vite. Kena rastin me 14 maj me atregu nëpërmjet votës përgjigjen e duhun ndaj këtyre 10 viteve vujtje, 10 viteve rënimi, degradim ekonomik që i kanë bërë. Ka e Shqipnis, po në veçanti Shkodrës. Nuk munden me në arë sot përfaqësuesit e Edi Ramës të kamuflum, si kur janë asë njanë se pa parti e mi kërku votën të nga prezentu do projekte aty 3D rena me bisht, që ka të pak të 3 fushata që sa herë vjen fushata elektorale e nxerrin për i sekretarëve një projekt aty që nuk ka mrapa asë edhe një financim të garantum. Alternativa vetme është ajo që ne kemi prezantuar, thas Pahia, e cila garanton në 4 vite investime dhe zhvillim të anës së Mali dhe gjithë territorit të bashkisë Shkodër. Të maksimalizojmë valën, dalgën e njerëzve, miqve, familjarve, shokve, dashamirësve, drejt kutijave të votimit, na bashkohen në projektin ton të fitores të Malle, në të mirë të Shkodrës, në të mirë të komunitetit ton, me bindjen absolute se fitoria është e garantume dhe se nuk kena alternativ tjetër përveç alternativës programit ton si mënyra maj mirë dhe shërbimi maj mirë që mund t'i bajmë këti komuniteti. Ju ja fjallit që mërën a këti 4 vjeqarit dhe nuk kena mu mlel ma për me diskutu për rrugë të shtrumat pa shtrume apo për problematika ujit. Ne do t'i zgjidhim një herë e mirë dhe në korë rekord. Qa kena thonë deri tani e kena majtë. Kja është ajo që na karakterizon në ryshe prej tjerve. Një apel të drejt për drejt Pahia bëri për të gjithë votuesi Shkodran që të refuzojnë shitblerjen e votës, skema që edhe në këto zgjedhje ka nisur të aplikohen. Leti bindim që nuk është zgjidhje 5 lek që ju jep dikush prej kundështarve tonë. 4 vjetë janë jo pak për ato vetë, për familjet e tyne, për fëmijët e tyne. Ka rëndësi që ato 4 vjetë me i menu mire me i lënë në dorë të njerëzve që nuk din me mashtru, po të njerëzve që i kanë zgjell me i shërby me nëshmëri, me përkushtim, edhe me vizion, me transparencë plot bashkëqytetarëve të vetë. Kandidati i Spahia zhvilloi një takim edhe me banorët e fshatit Obot, ku diskutoi problematikat që ato hasën, ku shqetësimi kryesor mbeten për mbylljet dhe mungesa investimeve dhe dëmshpërblimeve ndër vite nga qeveria Rama. Gjithashtu ai inspektoi edhe disa punime që po realizohen në këtë njësi në infrastrukturën rrugore. Në 14 maj banorët e anës së Malit i dhanë mbështetjen kandidatit Bars Pahia duke i uruar fitore.